Kazanda Murphy in the Vivian Sipo ding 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 ding. Kazanda Murphy in the Vivian Sipo ding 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 ding. Çapaçula? Anca çapaçula yine akabakun anaşay tuhisi. Opa! A që kjo çapaçulja? Çapaçulja është, a i kini? Unë ma shumë pasur dhe si çapaçulja. Mirë mroma krejdo zatë kërpulla në gjithë karikën teme. Mirë mroma çapaçule, ma i pasule. E, mirë mroma qashtu dhe nejmë. O, që pak se drësha bilin shumë. Po të e dhe rrugës të e të isha shumë të e drinë. Po rrugës të e drinë bilin. O, ku ku mi u kaldu diçka? Ma, si ke hje kësa to 40 kila? Ja, si ke hje. A, mirë. Jemër, ku shë prish djetër? Ja, më që parte, se në shë e fërënir. O, mi u kaldu diçka, pe qëllisë të dritaurë, në dhe me shkumë në sanat që... Kur pësho e kishë krujti, kush me shkumë së para banesë atë. Kur shka në buri laj më ramë. Ka, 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 ka! Pa i po burat e hymjës, as njësët së shkumë punë. Në shgro, një sen ta keni me dje. So ma shumë që ti mërzit një burat, buri o josi fëmija. Ha? Kur ti mërzitni, ato a shkojnë kojnë të këjshikja. Nga, zoti e krejoj mashkullin. Pa. Edhe ullë me pëshu. Qa ty, tu pëshu të nejtë? Pëshoj, pëshoj, pëshoj. U që, shkoj e krejoj femnën. Pa. Pre atë hershit kush mos ka pëshu, a zoti as dreqja as mashkullin. Gruja... është kiriju në këtë botë si angel, edhe zoti e këtë qëjnë tukë. Për me posa i vetë nalë qëtësi atë në. E kirionë, valonë, e kirionë, veqëre. Mu përlau me gru është si kur me vozit biciklën statike. Vesh që leo dhe shkëput është të vozit, a më kërkun së mërinë. A ma burë është ajë. Që gjithë saba, 400 eura, ding, ja lengëruse dhe i thë zamër, sot vishtesha bli. No. Valla ku është, aha, po, si burriem. Hajtash të loqë këthu mi një dy vargje dashnis që atë, janisi. Unë për ty vdesë. Onë ty të avëraj një livadhë për letë me lule, ku ti ka dole, thash, ka dole, ej, në alu më me atë livadhë. Alu pëdok në onë e ty, ja? Ka dhe që gruja, edhe moca janë njësaj. Njësaj. Njësaj janë. Sa atu dypin shumë për kështim dhe lëdhatim, po badjova. Badjova i lëdhatën, një. Badjova i lëdhatën, se moca ti nëzirë sytë. A gruja... Të rrutë, para se më ra me flejtë. Po nga, burat kështë jënë këgja si të meqëm. Po. A jënë, hajtë për shambull të thumë, anë i shambull të burit tënë që është i meqëm. A ditë që është i meqëm. Ha. Pse jënë, për shambull burit tënë, për thamë, zemër, cili pozicion të pëlqenë masë shumë të inkre vetë? Qa të tha? A di qa më tha? Qa? A i nga që ti kere ta që me shti telefonin me mush. Ka, që pa i heqëm? Po, të meqëm, një të meqëm. Po, kalzëm ti muë, qka të ka thonë dhe diçka romantike që te kome të kalzu, qa ke ajo pun? O, nga, po më tha, dashëri, a vjen me mu? Unë e thash, po zemër, pa me nuq. Thas po vjetë kua. Oj, zamër me ty, ku dobre? Dhe ashtu, jemi ka për dure edhe kemi vazhdu drejt të ora me kosit. Po në që aty në ka thënë të shetitë në me burë temi kështë për dure, në dashurushëm. Pesho lumi, thash, qa bënë për ti zamër, thash me burë në me ronë lumë? Nga i thënë ka thënë me lypë ndima. Mëre ka thënë i largë, O, tha për ty ngoj edhe ma largë. Ngojnë ty dhe. Ngojnë se me një herë tjetër nga gjojnë. A një pa thajnë ma të reja, ma të shishme. Rënë, me kona shtu,
uj kishe kish hong, e kish hongër kësë lkuqën para gjyshës. Po, s'ki shabon, a di qysh, burat jënë si King Kong, a janë di qysh, King Kong. Asë një herë nuk e lëshën një në ndigë pa e kopë tjetërë. Ka veç grotë, lypin shumë sanë e pej një burë. A burat e lypin veç një sanë pej shumë grave? A ma ta veçën vetë vetja? Ja, po. Zëti që ashtu i ka kryu në vetë vetja. Bide, një dështi jemi, Thomas Fuller, a i thot, lum a i që nuk di tjetër të jetë përveç vetë vetja. Natën e mirë. Natën e mirë, bridhe, bjerin si po di. Dashur